Ende sot në Partinë Demokratike viti 2005 shihet si një moment magjik që solli atë që mendoje pamundur, po shtetin dhe qeverisjen. Ishte një moment kur Sali Berisha e kuptoi se reputacioni i tij i rënuar që lidhet me fajet dhe të vdekurin e vitit 1997 nuk do ta çonte larg në garën për Ballanos. Bëri të vetmen gjë të mençur që mund të bënte. U fshi pas një platforme të pretenduar dhe një grupi burrash e gresh, loi të futen në korridoret e podiumit të partisë. Lindën kështu koncepte si hapja e partisë, krijimi i kopit dhe afrimi i të rinjve të shkolluar, ide të cilat u propunuan me insistimin në media dhe opinionin publik për të krijuar përshtypjen se partia dhe lideri i saj kishin ndryshuar. Sali Berisha u fshi pas djemve të kopit, emocionistëve të dikurshëm që ishin rikthyer në vath për të gënjur votuesit e mërzitur nga 8 vjet qeverisje vanotize socialiste. Kamuflimi i doktorit pas një platforme dhe frytet që priteshin. Berisha fitoi zgjedhjet, por nuk bëri asgjë që largoi identitetin të tij të dekadës së parë të pluralizmit. Gërdeci dhe 21 janari treguan se ai thjesht ishte veshur me petka të tjera, por jo me mentalitet të ri. Operacioni elektoral 19 vjet më parë i transformimit të PD-s ka një partie e paprezentueshme në publik, në një forcë politike që fliste projekte ide të reja, me kryetar të vjetër, është një dëshmi solide e faktit se vota sugjestionohet nëse produkti shihet dhe ambalazhohet bukur. Sot PD ndodhet jo vetëm e copëzuar në një pasqyrë thyer mbi dy sheme, por edhe përballë një dileme të vjetër ekzistenciale, të hysh tegu të vështirë të ndëtimit të një alternative, apo të jepet undime të lehtë nostalgjisë për bariun e vjetër që vazhdon të mbaj. Psallme maja dritare së shtëpisë, rreth një lideri të vjetër e të konsumuar deri në asht, apo rreth një platforme të re politike me një figurë gjithashtu të re drejtuese, që të mos quhet as Sali Berisha as Lulzim Basha. Në vitin 2005 Partia Demokratike pati rastin të bëjë zgjedhje hibride. Mbajti kreun e partisë dhe na i dha të mësonte përmendur disa paragraf për të dhënë përshtypjen se nuk është më i pari. Sot kur në ura, ka rrjedhimisht shumë ujë, e eksperimenti thjesht nuk funksionon më. Megjithatë, brenda rithemelimit, kujtojmë se mund të sfidojnë edhe kohën. Edhe ligje spartane të saj vijojnë të përtasin poshtë komunizmin dhe rovë Sali Berisha, megjithëse i pari ka vdekur prej 33 vjetësh, kurse i dyti mbush 80 vjeç pas 8 muajsh. Për të ishte logjike, realiteti shifror një listë deputetësh që bashkuan së fundi rithemelimin në një tentativë të qartë për të shpëtuar fatin politik personal, duke vendosur fatin e të gjithë partisë. Duan mandatin, por jo Partinë Demokratike.